Shikues të nderuar, mirëmbrëma. Po vazhdojmë këtë maraton të nisur dje këtu në T7 në ora 15:30. Pra jemi dikun 30 orë live. Si në televizion i ri që jemi, nuk ka shku aq keq. Pra e kemi kalu ndoshta fazën e parë më të rëndësishme televizionit lidhjet live. Kjo është studio e emisionit tim të ri, që quhet Pressing, do të jetë një emision i debatit që do të shfaqet 3 herë në javë këtu në T7. Tash me mua dhe Beratin në studio është kryetari i kuvendit zoti Katri Veseli. Zoti Veseli, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Urime televizioni i ri. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Veseli, sot pam epilogun e një procesit nisur 3 vjet më parë, e i cili na ka marrë shumë kohë, shumë energji si shtet edhe si shoqëni. Si ju arrit në fakt konsenzusi sonte? Pra, si ju arritën që të bëhen 80 vota pas 3 vjetësh? Ju thatë 4 orë gjata që keni prit e ne bashkarisht qytetarët e këtij vendi për 3 vite kemi prit që ndodhë kjo ditë. Në fakt, asgjëma nuk është sikur se ka qenë deri me sot para votimit. Për Kosovën, për qytetarët tanë është hapë një perspektivë e re, e cila nuk ka të bëj vetëm me vendimin e sotshëm, ka të bëj me vendimarin, po këthejmë të pyetja juaj, një vendimarin e cila faktorin politik të Kosovës, qoftë opozit, e ka vu për herë të parë në një komunikimi cili është institucional, në një komunikimi cili është i pjekur, e cili mendon për interesat e qytetarve mbi interesat politike, po flas edhe për një pjesë të opozitës, një komunikim cilën duhet të vazhdojmë, për arsye se çështja për cilën 3 vite kanë pritur qytetarët e mira do të ishte të përfundonte qysh në fillim, aq më tepër kur kemi shumë raste edhe çështje do të thoja, cilat janë të interesit qytetar, cilat duhet ndryshon në vendin tonë. Kosova ka bërë një progres e cili është pozitiv, një progres i cili mund cilësohet në raport me vendet cilat i kemi region, po në të kohën ne duhet pranojmë faktin, krahas sukseseve enorme ne kemi edhe sfida, kemi pasur dështime në proces, ne duhet ta fuqizojmë ekonominë tonë, ne kemi shumë dia me vajza të reja cilat janë të papuna, ne kemi një korrupsion i cili po bëhet se cilin herë ma problematik Republikën e Kosovës, gjitha këtu janë ato ku besoj se pas sotit, në vend të marrës me tema cilët do duhet në bashkone në në kanda, do të merem me qështje cilat kanë të bëjnë drejt për drejt. Nëse do në hapët në i teme re e këti lojt. Në fakt, Zoti Veseli, pse u dash 3 vjetë? Do më dhe ku ishë problemi që nuk u arrit konsenzusi për 3 vjetë? A ndini vetën edhe ju pjesë të përgjësi se pse nuk u arrit konsenzusi për 3 vjetë, po për 3 vjetë u morën me këtë qështje? Jo, nga studio e juaj, qëndrimi politik i Partisë Demokratike të Kosovës ka qenë që nga fillimi i qartë. Ka qenë aq i qartë sa ma nuk bënë se duhet votohet marrëveshja për shënimin e kufirit, se ajo do të forcon të sovranitetin, se ajo do t'i hapte perspektivë Kosovës në kuptimin e integrimeve euro-atlantike. Kemi pasur mesajët qartë nga zëvendës presidenti Biden, kur ka qenë vizit nga zyrtarët më të lartë të Shtetë Bashkuarët Amerikës, nga zyrtarët më të lartë Bashkimit Evropian, se duhet sa ma shpejt ta krym çështjen e ratifikimit marrëveshjes me Malin e Zi. Edhe në qëpse unë filloj të flasë për këto 3 vite, cilat ju i thoni të humbëra, që ka unë e pajtuhëm, do të bitë, ndojshëta frikohëm se do të bia në një situatë ti akuzoj disa të tjerë, cilën nuk duhet të bëj, por ajetë që duhet të bëj sënë të është kjo. Ne mund të përfitojmë politikisht, qofë më vota, qofë momentet saktume në reputacion, nga qështë cilat nuk jenë kauza qytetarëve, nga qështë cilat e manipulojnë qytetarë, por nuk jenë kauza, nga qështë cilat nuk do duhet ishim prioritet, por ne duhet mendojmë ma shumë prap në fund për interesin qytetarë, për të ecur, për para, për arsye se këto 3 vite, vërtet, kanë qenë 3 vite të mëngurë, të konsenzusit, 3 vite kur kemi pasë një konflikt, e kemi bartur një konflikt edhe një barierë psikologjike vetë për në familje tona, e cila nuk është dashtë, për çështje cilat janë shteti, pavarësia, flamuri. Ne nuk duhet ndahemi kur, për arsye se nuk jemi një shtetë cili ka me qindra vite se është i liruar.
Ne kemi pas vetëm dy dekada më herët, kemi pas një problem me vetë ekzistencën tonë fizike, e mos flasë për perspektiven tonë juridike si shtetë. Kemi arritur progres, kjo pjesa do të ameri ama të i për letë betë mësim, nuk është e mirë ndodhë kjo ndamin këto, që është e edhe të cëmë për para. Janë prioritete, po rritë theksoj edhe njerë, ne kemi një numër të matë rinjëve të papunë. Kemi arrit progres, po gjithas kemi mujtë mi arrit për njëherë. Kom përshtypjen, Zoti Veseli, që pamarsisht qëndrimit ju i qartë dhe të PDK-s pro demarkacionit, fillimisht kërë hapë kjo temë, ju sigur e latë këtë qështje në dorë në Zoti Disa Mustafa. Pra, përshtypjen në binion ka qenë se ju e latë atë që digje në fakt me këtë temë si që edhe ndodhi. Jo, në leadership politik, asë kusht nuk lenë dorë të jepë pozicionin matë lartë në vend, i kemi fituar zedet edhe kryeministri ka qenë një lideri një partije tjetër. Fakt, sfida e leadershipit të kjo të balavacot me qështje cilat janë edhe të vështira. Duhet mërë zhvendime, duhet të esë për para cilat janë interesat qytetarve. Si kemi la asë kujtë, asë gjë për arsye se kemi qenë balt procesit edhe në sfida. Por mungesa e guximit dhe vendimarjes është e vërtet si nga ka mungu. Edhe ka dëmtu në kuptimin po flasë me partnerin tjetër koalicionit. Që se keni parasysh zhvillime cilat ka ndodhë dhe dere me tani, jenë pikërisht relevance asaj ndodhije, mos marja vendime, ardhja e zëvendës presidentit Biden, zyrtarve matë lartë bashkimit të Evropian, mos marja vendime, një kryeministri cili kështë shumë vështërsi nga kolegët e vetë brenda partisë, me respektin shumë të madhë për kryeministrin Mustafa, e kryua një ngërç i cili pasaj mbetën blokat, në cilin Partia Demokratike e Kosovë duhej ose të mendon të vetëm bia të akuza që bënte edhe opozita, vetëm të ishte në pushtet, ose të mernim një hapë që të gjenim një zjedhe. Ne nuk mund të qëndronim në një situatë kur s'kishte vendimare. Kjo, një të nkullë dhe partnerit tonë ndërkomtar, e kishin atë qëndrim, po kine parasysh, brenda Bashkimit Evropian, nuk kanë ndo një entuziasm të jashtë zakonshëm për me pritë Kosovën procese integruse. Kemi 5 vende, më falë, vetëm kjo, 5 vende cilat endë se ka një utur pavarësin e shtetit tonë. Në gjdo proces kur shkojmë drejt integrimit bashkimin evropian, në qështjen ma elementare liberalizimi vizav, kë kusht pavarësisht ka vende mrena bashkimit evropian si se kanë përfunduar. Po ju ka vu Kosovës. E kjo është ajtë si s'duhet në nda neve, për arsye se pavarësia jonë, edhe konsenzusi në dërkomtarë, mbrenda vetë bëjes nuk është i plotë. E kur, Zotë Veseli, si masjush, e kom vuë dhe në faqin time në Facebook me bo pyti qytetartë, sepse jeni këtu iftuar, pjesa dërmu se pyti e janë, thëtë pyte kur heken vizat, kur, a kanaj për më temë real, a do tjetë tashat dhe korupcion një kushti shtes, apo mbrenda këti viti do të utojnë pa viza? Jam shumë i bindër, në partneritetin me Bashkimin Evropian, sot qysht me gjithë në ora 9, gjithë ambasadorët e vendet Bashkimit Evropian kanë qenë në kuvend. Kjo ka qenë mesaj, se BEA është me ne, se BEA dëshiron të përkra Kosovën. Edhe jam shumë i bindur, e keni parë edhe mesajet cilat kanë do dhe ma vunë. Deri këto mesajet cilat jenë pas ratifikimit të eurokomisionerve, qoftë Avramopoulos, i cili o drejt për drejt liberalizimin e vizave i ngarkuar, po njëjtë në ku edhe eurokomisionerit të hanë. Ka sinjale shumë qarta. Për mi ikma një pulimit, fund këti viti. Fund këti viti, ka pjesa djetorit, ne mendojmë që do të përfundon qështja e udhëtimit lirë të kosovarve pa viza. Pse i kemi dhënë shumë, kom pas një penjem të jashtë zakonshëm këta dy muj, s'kam dhe ishtë të bëj shumë mediale, po dhuj se takime gjdo dishme në kuvend me kolegët edhe të lidhës demokratike të Kosovës përveç partnerë e koalicionit. Ka qenë një situatë mundimshe për me arritë mas pari koncenzusit mes nishë. Lidha demokratike e Kosovës e konsideron të në fakt vetën të lëndumë nga këj proces, për arsye cilat ishin edhe publike, po një të ngotë dëshiron të bënd të hapin e të regimit një gati shmerie për të jesu në qështje cilat jenë nacionale, mos të bëj atë që ka kishtë për opozita maherët. E qartë. Por për të arrita ata nuk ka qenë shmerie. Pra ju jeni i bindun që këtë vetë Kosovarë të dojnë pa viza? Jam shumë i bindun, tani ma ju po flisni me kryetarin e Komendit Republikës Kosovës si me mujtë nesër e bëj.
Edhe që ju ka bëhet pa drejt qytetarëve ta. Por kini parasysh, kini deklaratat, kini premtimet cilat na janë dhënë, atë ditë kur kanë qenë zyrtarët më të lartë BE-s, presidenti i Komisionit Evropian dhe Eurokomisionerit, ne jemi munduar shumë që ata përfundojmë atë ditë, për arsye se ju friksohemi çdo herë se po prishet konsenzusi. Në fund këtij viti do të ketë zgjedhje, do të jenë komisioner të ri, do të fillojnë kampane për komisioner të ri. Edhe pastaj njerëz të ri, mentalitet i ri, pengesa të reja. Unë jam shumë i bindur si në fund këtij viti do të lëvizin qytetarët tonë, për arsye se zyrtarët e Bashkimit Evropian s'kan pas asnjë interes me i mashtru institucionet e Kosovës dhe qytetarët tonë, fatmirësisht këtë e kam biseduar edhe tani në deklaratat e tyre eurokomisionerit, edhe ne do të krymë punën tonë. Kushtet, cilat i ka përmenë opozita, shumë e drejt, lufta kundër krimit organizum. Kjo është një kontinuitet në cilën Kosova ka me pas sfidë, lufta kundër korupcionit. Kjo është një betej e cila do tjetë kolosale në cilën... Kështë e vëseli lista serbe nuk u bindë me votu, ju e edhe zëtja Radina i keni pas takime me ta. Me të lisën serbe, keni pas takime me Gjas, posaçërisht edhe zoti Aradinaj, edhe me pjesën jo formale të lisës serbe, Milan Radojčić. Pse su bindin lista serbe me votu këto? Që ka ndulli? Në fakt, a jeni taku edhe ju me Milanin? Unë respektoj leadershipin e listës serbe, kanë një pjesëmarrje tyre në kuvend, me cilët kemi raporte korrekte. Ajë qëfar duha ta them, respektin shumë të madhë. Ne jemi politikë, këtë nuk e besoj vetëm onë kërë flasi Parti Demokratike të Kosovës, po besoj shumica e neve që a përfaqësojnë qytetarët e Kosovës nga shqiptarët. Nuk jemi të gatshëm të futemi në asnjë kompromis cilin e dëmton qytetarin tonë. Qëfar kërkoni në asaj, qëfar kompromisi kanë kërkuar? Nuk do të futem, por aje qëfar në të pjesa qëfar kanë kërkuar. Unë do të them aje qëfar ne kemi ofru, i cilin i ofrujmë gjdo arë bashkëpunim, edhe koreksin dhe raportet të politikës sonë, një koalicion i cili me ndonë për qytetarët, për një Kosovë e cila integruat në Bashkimin Evropian dhe NATO, edhe ne duhet të mbajmë këtë bashkëpunim me listën serbe. Por një të nku, janë disa linja qarta, Kosova është shtet i pavarë dhe sovran. Kosova ka perspektive në vetë drejt NATO-s dhe Bashkimit Evropian e ndome për i Serbisë. Ne nuk dëgjojmë qëfar thotë Beogradi. A është njësa serbe, zëti Veseli, e sponsorizume për krimit organizum verit vendit? A me ndëni që ka rënjë krimit organizum verit vendit? Unë jam politik, është shumë e rëndë, këta them unë, diska tilë cilën jo deklaroni. Aja qëfar mund të them, se kemi një përfaqësus qytetarve serbë, cilët jenë të integruar në institucionet tona, ne nuk duhet i lëndojmë, nga njerën këtë luftën tonë politiken me zvetit i lëndojmë këtë bashkëpunim, partneritet me bashkëtetare tonë nga lista serbe, komuniteti serbë, por se ka krim të organizumë pjesën e veriut Kosovës, edhepse ka një situatë e cila nuk është e mira, cila duhet e ka të regua dhe rasti Oliver Ivanovićit, kur pasiguria e qytetarëve sërbë në pjesën veriore vjen nga vetë sërbet. Do tëtë, ka shqecime, cilat tjenë sigur qytetarë tonë si bashkarisht do t'i adresu. Zoti Veseli, tash se kjo mision është live, në fakt, ju thatë që dhjetorin e dhatë që prodhej lajmë, në fakt, që dhjetorin do t'jetë premtim që qytetarë do t'levizin pa viza. Po, kjo është. A kondë një penges tjetër në këtë rrugë që pas një kohë të themi që jo, tash kemi edhe një kriter tjetër, kemi edhe një kriter tjetër. Apo, premtimi është i qartë, ratifikojnë një marveshjen e demarkacionit dhe në dhjetorë dhe të divizit për viza. Unë duha të jemë shumë i drejtë për drejtë, shumë i sinqertë edhe pse kjo nga një janë politikë mund të keshpërdoret. Gjitha deklarimet e mbrenqë për cilat kanë qenë, edhe atër kër ishin presidenti i Komisionit Evropian me Eurokomisionerit, ka qenë votone, demarkacionin dhe ratifikimi marveshjes me Malin e Zi i hap perspektive a kushti kryesor për liberalizimin e vizave. Presidenti i Komisionit Evropian e ka ndërru deklaratën, kjo është zyrtarisi, na ka thonë neve edhe në takim, e ka ndërru deklaratën kër ka dalër para medjave. Se ideja ka qenë në turnejmë kër kanë qenë vendet regionit,
në Shkup edhe në Shqipërisje, pastaj të përgëzot Kosova në jetë në ku tjepet një mesa shumë i qartu që ka i morëm sot paka shumë nga Eurokomisionerit. Okay. Ka një qëndrim, unë e thash edhe një herë, 5 vende janë cilat nuk e ka një orë Kosovën. Kemi një rezistencë, ju e dini kemi pasër tash probleme në Sarajevë për pacimin e Kosovën nga një vendi bashkimit e Evropian. Me gjithat, unë e flas... ja, komisioneri Avramopoulos që është grek, pra dha sinjale shumë pozitive, se deklarata ti ishte shumë shprezdhënëse, pavarësirë që vjen për një vendi që nuk e ka njoftë Kosovën. Unë jam i sigur në që ose nuk ka ndoni veto, cilë e mundet me qenë shumë eran, edhe po të thamë shumë drejt për drejt, shumë jo njerëzore. Kondër shtetit Kosovës. Në 10 orë, që a nuk besoj, në 10 orë të këti vitin do të kemi liberalizim të vizat. Janë premtime konkrete, fatmirësisht po dalin edhe publike, edhe pjesa e kushtit dytë, cila luta kundër krimit, organizum dhe korupcionit, është një, do tjetë permanente, nuk do të përfundon në një moment saktumë. Do të ketë kërkesa shumë të maja ndaj Kosovës. Kjo është ajo që kanë ne, onë që nga nesër kam thirrur edhe komisionin, kryetar të komisionit parlamentare, të punojmë në agjendën cilën e kemi të reformave era, drejt bashkimit evropian, edhe të plotësojmë kushtet cilat janë pozita dhe opozita. Onë do t'i bëjtë që sante ofert opozitës, që gradualisht merë pjesën që ka të bëjë, me kontrolin e mbrendshëm të institucionëm, lutën kundër krimit të organizum dhe korupcionit, të marim përgjësi opozita, tjetë edhe ma pamshirëshme, në gjitha identifikime e probleme cilat Kosova i ka në krim të organizum dhe korupcion. A ka në Kosovë krim të organizum dhe korupcion? Gjithë edhim se ka. A mundum të ndalim? Ka shumë mundësi të ndalet, por aje qëfar në duhet vendosmëria, edhe jo manipulimi. Jo manipulimit, duke mundu politikisht, thua se vetëm ajo i korruptum, se na jemi gjithë e nxëj. Kjo së qëndron. Beratin, pytin e ti për listën sërbska, në fakt ju nuk e muhut që keni pas bisedime me listën sërbska, dhe thatë që ata edhe kanë pas kushte. A mund dim për qëfar kushte patën lista sërbska, kushtet të cilat po duke të qartësirë që nuk janë pranuar për i palës kosovarë, me qenë se sot përfaqësues të listës sërbska nuk ishin aty, prej ashto dy deputet. Ka mbi dy muaj që po thuj se shumicën e kohës në zyren time kam pasur takime intenzive me kolegët e pozitës dhe opozitës, përfshirë edhe listën sërbe. Jo, të jemi korrekt. Krejt ideja, motivimi ka qenë si të arrim që ta të i kalujmë bashkarish me konsenzus përfshirë edhe listën sërbe. Ratifikimin e marrëveshjes, kërkesat po thuj se janë publike. Trepqa? Në cilat ne kemi pasur mirë kuptim institucional të flasëm brenda e kornizës të institucioneve, a njëjtë në ku, brenda lishmeris, atyre që kemi aprobuar. Por, në asë një mënyrë, nuk do të lejojmë që të qëndrojmë edhe i ditë pushtet. Onë pranoj që të qëndrojmë edhe i ditë pushtet për me bëhë konsenzus me një gurë të Kosovës. Se është, po plasë, kër plasë për një gurë të Kosovës, e lema për gjëra tjera. A ka qenë i vështirë, në fakt, negociatat me listën sërbës ka ma shumë, apo me LDK-n? Është folë shumë për një takim shumë të ndosur, në fakt, ku këni qenë ju, kryeministri, Haradinaj dhe përfaqësues të LDK-s? Është e galuar, kemi pasur takime, ma shumë do t'i kujtoja për mirë, të ndosja fillim gjdo herë është kur kriot besimi. Tha që dhe maherë, Lidha Demokratike e Kosovës e ka konsideruar lëndimin e vetë në këtë procesin maherët, cilën e kemi pasur gjithë transparente dhe ka mbajt një hatrim, t'jemi sinqertë. Por, njëjtën ku kemi rezonuar kryeministri Haradinaj, po asa Lidha Demokratike e Kosovës, Fatmiri, Nisma për Kosovën, Bexhet Pacolli, Alianca Kosova e Re, po një të kohë dhe lista sërbe, kemi pasur kontakte intenzive. Vendosmëria ka qenë shumë e madhe që ta përfundojmë këtë. Po thamë edhe njëherë, për 2 muaj e gjysë, takime në gjdo mundësi, alternative, shumë i se e këtyre takime janë kryer në kuvend dhe në qeveri.
që të arrijet konsenzusi, edhe jam shumë i knaqër sot kur them, të i falenderu gjithë këtyre kolegve, jo ndam asas njani pejnive, kush ka meritat e mas teje, zëtë Veseli, ma shumë, kush është ma meritori për këtë citatin e re? Jo, s'po flasë, unë për ma meritor, asë me rejten, asë me tjerë. Përmendi Leonardi, qartë azi thua që ka pasë për plasin mes zëtit Haradine dhe zëtit Huti, zëtit Haradine ka fol fjallë ofendusin dhe zëtit Huti, ju keni shku dhe keni thonë, nuk është nevoja në zyretime mu përdur fjallë ofendusin dhe i kolegve. Unë i falenderoj, kryministin Haradine, e falenderoj nën kryetarin kujtimin, nën kryetarin kuvendit, kryetarin grupit parlamentar Abdullah Huti, Fatmir Limen, njëjtën ku Begjet Pacullin. Ka qenë biseda pamarësisht momentet saktume i kam pasë ato lakurët cilat nuk janë për publik. Por në fundi ja kemi arri. Edhe duhet të theksoj këtë sa është mirë për opinionin publik. Është hera parë që një vetë kemi arri të merem i vesh. Pa ndërmjësirë të rëndë. Delavia ka metë në kuvend, po pahin zyre me ju. Ka qenë një rëndë jashtëzakonisht pozitiv, ambasadori Delavia, edhe zonës Apostolova, po për herë të parë jemi marrë vesh vetë. Edhe kur si jena marrë vesh, jena kanë vetë, pastaj edhe në fundi jena marrë vesh. Janë në disa pytë, zëtë Veseli, njona pytërën që pjë interesën ma shumë të jërë gjuha që e përdëret prapë se në kuvend, prapë të tratoj mikrofoni me një moment saktum me një deputet vetë vendusjes. Mas shumë të njeri ju e kuqë vetë vetën. Do të thamë kështë, që nga filimi kër kam shkuar kryetari, jem munduar të regoj se fymni sa doni. Por, sa jem unë kryetari kuvendit, mos e qani aqeran situatën dhe i kolegve deputet. Unë e sot për jepi vetëm dy elemente, cilat janë pothuaj se njëra djetë edhe publikisht. Ramis Kelmendin e keni parë në qëfar gjendje dje. Ta. Edhe njëtën ku Flora Provina shumicën e kohës ka qëndruar e shtrirë. Edhe njeri unë një moment duhet ju lutë me menu njerëzisht. Pa din si mundesh me hinë gjina dhe e shkatron jetë e në dikuj. Në këtë demonstrim politik drejt për drejt, unë do të mujtë qëndroja edhe 3 ditë dhe si shadal nga kuvendin, nga sala e kuvendit për shka gazit lusjelës. Kuna ju drejtut ju? U me janë keq me dhasë, më kishë bo për shtypje. Kuna ju drejtut ju mikrofonë? Së kishë bo për shtypje. Po kur e shë, njerë, dyherë, triherë, edhe njëtë, e shë si plandosët, të vjenë në zyrën tënde, dhe plandosët në qenja njerëzore, cilja ka jepë kontribut për jashtë zakonë shumë, si zonja Flora Provina. Po se njëtë në kora, Amis Kelmendi, edhe menon me njërë qa, me vetë vitë, që ka është kështë. Qështë e qëtë gazin nga cjellës? A ju përfundoj vetë vendosis gazis patin më rezerva? A i zbulu të asësi përfundoj soga? Po më janë në rëndë të thëmë këtë se dhe tjetë e rëndë. Ka... E dhe qështë ka hizot i vezejnë ku krypja? Me gjose po ka gazin nga cjellës më rëfunë? Nuk e di, po... Kështë, kur njerës të mi, këshiltarë të mi, e din sakt edhe i të regojnë se shqoqose personi e ka, vetëm se shqoqojnë, shqiptarët, politikë, e dinë se kush e ka gazin lëcijatës, dhe përtoj aqë letë në salën e kuvendit, kjo është qëtësuse për me ta para qytetarëve. Ka një dështim, ka një dështim në këtë aspekt, i atyre cilët janë përgjes të mbajnë kontrolin për atë qështje, për arsye se me dishtë, nuk mundet me i jo gaz lësjes po asë gjë. A është problemi policis, apo është i sigurimit kuvendit, apo është i problem tjetër, në fakt? Policia mban sigurimin e kuvendit, vëqë me pasë parësysh. Policia është një keqpëdërim në rëndë pari atyre cilë të bëjnë. Pra ju bëni përgjës policin për shkak se lëtë të tëja për kodë gjatë, tri herë, vetëm të shkak, tre herë, tre herë. Po do të me pas kulturë, tre herë e ka hudhë gazin lësjallë sot Gjelal Svetle. Po tja duhet vëqë deri të sankcionon dikush monal, po si shanal kërë më sankcionon. Dë gjë, po më janë kesi, po e thëmë publikisht, për i nati si shanal. Pse ti po e banë veprimin, po abuzon me lirin, me tolerancën, a një të ngu, kërë po të abojnë me gjesh del, po del, jo s'po dal. Në qëfar kuptimin? S'po dal, s'po dal, kuptimin ma negativ. Kër nuk i kultur, kër nuk i ftyr, hudhë e rezikon edhe jetën e njerëzë. Tre herë sot e ka hilë.
I njëti deputet, fa 4 herë është ndërprejt. Nuk kom desht, as nuk dua, nasni, as për para, jem akuzu për këtë. Nga, e keni parë dhe këtë debatin në fund nga partneret, si ta shikemi opozita, atër kemi qenë koalicion. Unë nga natyra jem tolerant, dherë në fund, dua të jem sa është aspekti tim personal, në kuptimin betëm, nuk kam dëshirë që një me pas aty ku nuk toleruat, që janë morale edhe fizike. Ama ndorë tane, nga cmo, fy, abuzo, treher, imaginoni, treher, pa me kënë qenë po shteti uja, kishë gudzua e me gjuhë një herë. Së di, pa do më thonë që në shumë nervat që dojnë drejtë. Jo, së di, po ta garantojnë se se kishë gjuhë asë i herë. Po problemi është, ju përmenet, pra pse s'ka jujni, si më thonë, u heci kuvendit edhe i administratës, po supozoj edhe administratës. As mundën mu kontrolu ata njerëz? Jo, unë si kryetari i kuvendit. A ka rjedhjen policisë? Nuk kam autoritet as mbi sigurimin, as mbi administratën. Edhe pse për të një që ki autoritet edhe mbi partit tjera, le më për administratën. Po lere tash kjo pa enderit pe atyre cilët mendojnë negativisht e ka i herë ndoshtë atë bajnë mirë. Kështë është, unë e kam një regulore të kuvendin bi bazën e cilës jam sil, e kam respektuar sot me përpik mëri, nuk kom deshur t'i nëzjerë jashtë. I kom kërkuar edhe në kanalin njerëzore. O, ju lutëm, kemi kolegë deputet që nuk janë të gjendje të mirë shëndetësore. Edhe do t'jetë barë për ju morale politike në qëpëse ju ndodhë diqka. Fare, mas dytës erë, tretën erë dikur, gjuj gaz, deri sa o deshtë mirë që nuk duhet me ndodhë. E pom një foto sot i veseli të deputetit Recep Selimit të kësa bisedon të kështu miqësisht me disa pjestarë të policisë, pra jo policitisht, disa policë që e kanë përgjësi në rujtjes kuvendit. Është spekulu shumë rrëth kësaj teme se policia në base edhe ka mundur të ndihmoj levizjen vetë vendosje ta fuz gazin në kuvend. Kjo është pjesë e cila veç për të kjoja akuzet se ka kap shtetin. Edhe kur shtinë burg, edhe këto. Edhe kur liruan, besa, veç kur liruan, mundet me ka një gjukat si shatë, shantashohet, ose një prokuror, pastaj kur liruat, i njëjti del për i klanit, cilin e qujnë klanit pronte e këto. Janë këto momente cilat, po thëmë këtë, kur bën gabime, shantashi pastaj, më duke se po bëm pun të do organet të drejtësisë dhe të policisë. Nisa njerëz me plot gabime, pasaj i frigohen, edhe vetë mëndu si ja ka gjithë ilaqin shumë të mirë. I godet pa pardon. Linqimin, shantazin publik? Linqimin publik për arsye se mund të kene dhe gabime. E kjo është e qka sistemin tonë, qovë të sigurisë, qovë drejtësisë, duhet do atë shapi për ishë qëri. Kjo është e pëse thashim fillim. Tjepëm kompetencat se dhe opozitës, që ta merë kontrolin demokratik mbi këto organe në mjërën, që të kemë një transparencë të plotë situatës. Ajë që arë unë mund të themë, është se duhet shumë reforma në Kosovë, luftën kunder krimit, organizmëve dhe korupcionit. E kemi terenin e fundit, mund të abëjmë këtë, Ministri i Drejtësisë është duke ndërmarë disa reforma cilat janë shumë pozitive, ka një bashkëpunim shkëlqyshëm me partnerët tonë, ndërkombëtar SBA-n edhe BE-n, janë të gatshëm me na ndihmu, edhe pas transformimit, edhe pas përfundimit të misionit të ULEX-it, pashtu Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do t'i fuqizojmë sistemin tonë drejtësisë, ta pavarësojmë, ta rrisëm transparencën. Elementi kryesor, me nalë njerës tonë me bogabime, është me ditë gjithë. Ne, kur mendojmë se se din kërkush, bënë shumë gabime, transparenca. Zoti Veseli, PDK-ja ka qenë pushtet prej vitit 2008, kërë ka fitu zedhë në 2007, na e në tash në vitin 2018. Pra janë që 11 vjetë. Ka qenë zoti tha që 7 vjetë kryeminister, prezident, ju kryetar kuvendi, gjitha këtu pra lëshime, nëse ka një adres e cila duhet me këthuj kokën, dhe me thonë, ndoshta ju jeni përgjest kryesor si parti për të mirës dhe për të këshia. Pra, edhe të arritunat, po edhe dështimet. Pra, nuk o PDK-ja në ditë me minumru dështimet. Së në basit s'jel një shishe ujë se kësha pas dështirë me e pa, ju po folni për një situatë, e meri një shishe, të ujtë, edhe është mbi gjysë me e mbushur, edhe shiqonë vetëm pjesën e zbrast. On po blasë për Partinë Demokratike të Kosovës që këto në 11 vjetë, ka një progres t'jash dhe konë nësot shteti joni pavarë e sovranë,
nuk është larg shtetit shqiptar si është mbi 100 vjet shteti pavarës së Tiranës. Aspektin e indikatorëve makroekonomik. Kryeministri i Shqipërisë po vjet po thotë në kuvent të Kosovës. Dera, jo, po kthejmë edhe ta, jo, po vjen atë po thotë. Ma vonë e ki e di se ki tem dashur. Ta marrim Shqipërinë, Maqedoninë, Serbinë, Malin e Zi. Shteti joni pavarës së sovran është në pozicion hiç më larg me tregus makroekonomik se veçanërisht Shqipëria dhe Maqedonia, po deri diku në Serbia. Ka indikatora dhe më të mirë, borxhin publik më të vegjël, pagat në sektorin publik më të larta, sektori i privat shumë i konsoliduar, një jetë në kohë me infrastrukturë më moderne në region. Kjo ajo pjesa e shishës mushë. Po, nuk kena mund... Nuk thashtë që si kini... Jo, pra... Ta që do ndalim të këtë, nuk kena mujtë me i kry gjitha. Po vletë për një sektor i cili është, jo më falë, po vletë për një sektor i cili po thojmë drejtsis. Cilin ti, po si onë e din, si deri tash në qershor, ka qenë pjesën mbi 70% kompetencë e rezervuar e Oleksit. Bashkimit Evropian. Sa akt akuza ke pas për krimin e organizum, cilat po na faturoni? Sa akt akuza, misioni e Oleksit nuk i ka ndalu prokurorët tonë mi ngrit akt akuza. Vedon pak. Se na e pretëm e Oleksin... On do të flasë rolin e Partisë Demokratike të Kosovë. Kur ka pas, në cilin vend, në region, ka liri matë madhe, shaje, sa dush, kryministin, kryetarin e kuvendit, edhe kur mos me pësu, mos me pas, asni akmare, as pe i prokurore, ma thuni një ras, si dikush u publiku li, u linqu, publikisht, ose mënyrë juridike nga sharit, ose nga ndoni situatë ndodhur pe i partisë në rrëtë. Të është problemi drejtsis, ban kompromise a ne, pastaj ban kompromise edhe këtej, pra problemi drejtsis është frikësor për i vendosjes, pastaj ju toleran edhe këtë palën tjetë. Une përmena me vedije shumë të madhe, në sektorin e drejtsis, ne kemi mangësi, edhe po flasë edhe për Partinë Demokratike të Kosovës, si odhejqe, kemi bërë punë cilat tjertë nuk po më i bëjnë, edhe nuk kanë asë guzim, asë di, asë vendoshmeri. Do të vazhdojmë të jemi të përgjeshëm. A kina gabime? Kina gabime, po mashtrus nuk jemi. Kur nuk i thojmë, vetëm dikuj me akuzu se anë i partijet. Korruptum? A ka në Partinë Demokratike të Kosovës? Mund të ketë si qka shumë ma shumë në Livizën vetëvendosja, si më shefen, Sim shepen, për mes letra mos me pas... Për hirtë vërtetës kanë pas ma pak pushtet vetëvendosja. Po, vështë kjo nuk ka argument. Po, së është argument, po afera pronto, zotit Adem Grabovci... Po, që është afera pronto në raport i ki, Adem Grabovci në ki njëra nuk... Unë nuk pa aprukoj. Ma thune ti vetëm Komune Prishtine se e ka u dhejtë që Levizia vetëvendosja i ki 350 Adem Grabovca. Ato për Komunën e Prishtines, unë e i thamë vazhdimisht për Komunën e Prishtines. Po jo. Edhe i nënvizim fuqishëm. Jo se shishja, ta që imaginu kjo shishja mbushër e me vetë kjo pjesa zbras. Pjesa zbras kam vetë shumë avurë. Ka gabime në partin time, jam intenzivisht, jam procesin e reforma në konvejnë, kem njerës të jashtë zakonshë, po njetë në ku kam vendoshmeri, që njerës i menojnë për vete, a menojnë me dëmtu Partinë Demokratike të Kosovës. Qëmë korupcion, qëmë krim të organizim. A pjevaluan punën e ministrave aktual që i ki? Pra, qysh për duket puna ministrave aktual? I ki ministrin e drejtsis, ministrin e shëndetsis? E gjikoni ju. Jo, ju, si mas jush. Si mas jush, a po punojnë në bazë të pritjeve që ju i keni pas për ta? Une do të thoja që din një pytni edhe ma gjirë, janë njerës të ri, është një frimeri, është edekadës të ri, cilët nuk kanë me, nuk, po ju garantoj si s'kanë me pas afera, kur korruptive, cilët kanë me qenë përgjeshëm dhe tyrë, ka me pas reforma shumë të mëla, cilat nuk i ka pa Republika e Kosovës pas përfundimit mandatit e Oleksit në sektorin e drejtsis, është një partneritet i atë zakonë që mi Ministri Drejtsis qotë me Shëban, qotë me Bashkimin Evropian, nga dishmeri, edhe ngonë sektorin e shëndecis. Sektori shëndecis ko me pas rritjen matë madhe të zhvillimit vetë që e ka pasë ndër njerë këto 18 vite. Qka, një nga përgjësit që se e konsideroj si Partia Demokratike e Kosovës e ka dështim. Ka qenë se nuk e ka marë sektorin shëndetsis. E ka marë se ka marë formalisht, sepse ka pas vazhdimisht struktura që i kanë folën e mëndë pëdëkes. Kjo nga ka dëmtu. Ne kena mjau këthy dignitetin mjekve, mos më nga cëmu. Nuk o me pas mjekësin, nuk o me pas perspektiv. Në një jetën kohë, sektori pacienti, raporti pacient me mjekë, ko me qenë shumë ma korrekt, oferta ko me qenë ma e mirë, kushtet kanë me qenë ma të mirë,
ka investime shumë të mëdha, vetëm kemi filluar qysh këtë vetë sektorin e shëndetësisë, njëjtën ku për personelin shëndetësor do të ketë rritje të pagave. Unë nuk po flas pagave kuptimin për klientelizëm, po flas për shërbime, në mënyrë që gradualisht mjekët që mendojnë me punu në sektorin publik, ta ndinë veten dinitos, edhe mos mundohen pasaj për shkak pagave të për hir të fëmijëve të vet mendojnë edhe në sektorin privat, se nuk mund të gjykosh ti ata njerëz që ndoshta punojnë deri në ora 4. Sektorin publik e shkon pastaj me punu në sektorin privat, nuk e bën pejqipin. Kjo do të arrijet një reformë sistemin e shëndetësis, një të ngonë inovacion në sport e kultur, po të këthejmë të sport e kultura. Kjo ministri i kulturës, shumicën aty në premtimeve, cilat kanë qenë 7-8 vite, si janë realizu, është duke i kryrë. Pas ministrit Memlit, aktualisht shkoni pyet një gjitha organizata cilat janë sportive. E qartë, zotë kemi posë vëmendje për shkak demarkacionit, s'ka qenë mbulueshmëria duken. A është i mundshëm fakt, që tash prej demarkacionit dulëm tek PDK-ja, a është i mundshëm reformimi i PDK-s duke qenë se ka qeverisur edhe për hirtë së vërtetës edhe ka keq qeverisur gjatë këtyre viteve të fundit, ta bëj reformën e saj ndërkohë që vazhdojnë tjetë në pushtet? Jam i sigur që do të bëjmë, ose nuk i frikohem fare, dikush me ndonë oponentet të ndë opozitës, po ose do të bëjmë reformën e cila është kredibile për interesin e qytetarve, për interesin e kësti shteti, ose do të ndalim aktivitetin tonë kuptimin e cilën në qeverisje. Jam shumë i vendosën këtë drejtim, ka shumë njerë cilët janë duke dashur që t'jem pjesë aktive e angazhimit, ko me pasë shumë më risi të reja, njëtën ku kome pas fuqizim, kemi një strukturë cila është e jashtëzakonshme. Ne pranojmë kur bëjmë gabime. Ne pranojmë kur bëjmë gabime, njëtën ku jemi shumë tolerant edhe ndaj kritikës. Por, kine parasysh, ato që fari ka bërë Partia Demokratike e Kosovës, edhe ku do që futët, ka vendimari, ka guxim edhe ka dije. Edhe ku ndalë Partia Demokratike e Kosovës, ndalë Kosovë. Ska pas zhvillim. Edhe kjo e fundit, edhe kjo e fundit, më vjen rënd të atëm, po mos të shenë evoluimi i fuqishëm i Partisë Demokratike të Kosovës, dita e sot ishtë si shpërfundu. Demarkacioni? Qështë në demarkacioni? Marveshja dhe votimi. Një pytje për demarkacion e fundit, kalujem të disa tema tjera, kënd ka qenë mas fështiri me e bin për të votuar demarkacioni? Ose kur ka qenë momenti ma i vështirë që nuk e dimë? Se me thonë shtylla kënë e rogë. Ne kemi pasë një situatë dhemshme, një koalicion u prish për fatë keqë, për shkak mungesës vendimare. Në tjetëri gati ke ka prishës. Edhe omë njëmë shumë i lumë tërë ditën e sotëshme se e përfundu më dita e pranverës. Dimri i gjatë ka përfundu, është një etapë e rej, do tjetë një dekade e rej, hapët perspektivë qytetarëve tanë, cilat kanë qenë shtylla, kanë pasë shumë. Është e lashme me bisedu me orë tana e me ditë tana, me segment saktum brenda vendimarës politike institucional në Komendë e Republikës Kosovës, edhe një moment saktum më këtu në pikën zero. Edhe nga njerë për qështje, cilat nuk janë asë për opinioni publik, për një rështë. Dhe pas taj mi u rikëthy gradualisht për hirë qytetare, po ajo qka po them, ka pas një rezonim shumë serios, qoftë të kryeministrit, qoftë Lidhës Demokratike të Kosovës, qoftë nismes edhe akërës. Ishtë dikush që pëthot Leonardi ma i vështirë për me binda, patët ne i vështirësi. Nisa gjera ju i pas kitë marë edhe vesh cilat janë reale, po e mira ose në fundu përfundoj. Një pytje për mandatin e dytë të juajnë. Ju kemi pa në mandatin e parë, nuk e një qenë shumë aktiv në folëtore. Tash, po jeni pak ma rigorëz me ata që flasin. Ju kemi pa me frashrin, ju kemi pa në disa situata që në mandatin e parë nuk e keni bo. A keni ngru strategji si kryetar kuvendi, a përvoja bënd vetën dhe tash e ki një pozicion pak ma ndryshe? Jo, për kundrazi, por tash, në momenti kur shohë se ka fyrje gjira, unë edhe kom reagua edhe në mandatin e parë, njëjt edhe tash, nuk ka nevoj që folëtoria e kuvendit të përdurët me godit tjertë. Folë që ka ke në kuptimin abstrakt, mund është edhe me kritiku, po kër i fynë
dy grupe parlamentare, mi apo aftyrat, unë nuk munda si kryetari i kuvendit me nejtë bashkëqit. Imaginoni po që se e lejoj, unë e sikur se një kolik deputet, me fillu ata tonë me full edhe qëfar situate vim në kuvend. Skënderbegi nuk e patë, sëtë, kuvët funit me gjas o pasivizu? Jo, është zbu pak. Pak si shumë. Disa raste, unë e shonë i ndryshim kualitativ, se cilën ditë se jam në kuvend, shonë i ndryshim kualitativ, po duhet edhe shumë me pas në mjërën që t'jemi ma pragmatik në vendimarën të në kuvend. I kena disa pytje pak ma... Zërë Veseli, po, t'kalojmë dhe dhëtë pytje tjera, në fakt jashtë demarkacionit. A, dini ku gjendet aktualisht presidenti Thaçi? Ka pas sot disa spekulime për vendodhin e ti? Presidenti Thaçi, me aqa jam e një njoftuar, është në vizitë zyrtare në Shtetet e Bashkuarat Amerikës, obligimet e tia si president, por vetëm tjenit sigurt se kush kanë thashim ta që e mbron Kosovën. Ato spekulimet nuk di me kanë takot, për arsye se kemi qenë shumë t'impenjum, veç tjenit sigurt si 1 cm të Kosovës, ose në t'interisit të Kosovës nuk omi jep. Për këtë ju siguroj, ju e gjithë qytetarëve tonë. Ledzu shkrimin e Der Standard, që ishte djenë një gazetë prestigjioze austriake, që tha, ka ndërhy qeveria Gjermane për me ndalu planin për këmbim teritoreve. Një pytje direkte, zëtë Veseli, a përkrahni këmbimin e teritoreve me Serbin? Kanë mi këmbim berat. Mi marë luginën e Preshevës, Bujanovësin me Dvegjen. Jo krejt luginën. Penzom krejt. Pra, pezom që na kena me morë atë pjesën ku janë shqiptartë, edhe sërbë me morë veriu në vendit. A e përkrahni ju, personalisht, një platformë t'ilë? Unë e kam shumë respekt, po do të... Oke, oke. Jo, do të përgjigjem shumë drejtë për drejtë. Direkt, po. Nga një herë ne që shqipojmë punë të i flasim. Jo, ne, media gjermone. Po, po, po. Edhe angleze kërë shkru. Po, nga një herë që që marë, ta merë menja si shumë letë, është një strategi ma tipër e cila është e Vučićit për Bosnë. Nuk ka të bëj drejt për drejt me Kosovën, sa një trumpetim e cili tenton që t'ja perspektive Republika Srpska. E cila asë nuk ka përkraje, asë nuk ka ide, asë që nuk do të ndodhë kërë në Republikën e Kosovës. Pra ju, zëti Veseli, në variantin pozitiv, direkt pytjen, variantin pozitiv, që na kim hartin që të tjugut Serbis, pra më të thonë, a pinrojnë a që të dy teritore, a do të futëshin në këtë garë, në këtë lojë, në këtë lojë marveshje me Serbi, që ata me marë vireun, a me marë jugën? Kur gjë ma dëshirë, nuk do të kisha dëshiru, se sa Preshevë, Medvedja, edhe Bujanovë, që mi u bashku Kosovës. Ne e pranojnë me dëshirë, marveshje bilateralen që se Republika Serbis e pranon një qështje t'ilë, po nësë kemë qëka jepëm. Edhe hapja e kufive, në Balkan, gjithë mund do të thotë ljupt. Këtë po duhet edhe me të jam shumë i drejtëve. Jo, edhe nuk ka mundësi, po ne jemi të hapër, që Preshevë, Medvedja dhe Bujanovci t'i bashkohë të hapën me marë atë pjesë. Me marë, gjësësi, në kemi obligime dhe e t'yre njerëzë. Edhe më shku dhe i nishë, nëse na jepet mundësia. Deri nishë, mos edhe është zotit hapët konflikti, por për me na ingusë ma, me na ingacmu, fëmi tonë, nuk imi toleru e mi mush Kosovën me masakra, kër kush mës me marë përgjësie me menu se munën kur dojnë. Ka marë fona, ajo, me dëmëj qëshonë 1999. A ju ka përmenë të njërë? Ju kemi të regu këtë pjesën e konfliktit. Ju kemi të regu falë ndimës me bashkësinë ndërkombëtare. Jo, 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 ju kemi të regu falë ushtrisë ndërkombëtare të Kosovës, bashkësia ndërkombëtare ka ardhë, kër e ka pasi na jemi të vendosën. Tjesh, mu se umni një fakt, edhe De Gaulle me Francën e madhe, zverkimin Normandie ka përfundu luftën në dytë botërore. Po dhe vishë Francën nuk ka shliru De Gaulle, ka shliru forësat aleate, ka shliru dhe Francën. Më shko folë me popullin Francës. Po, ata më folë, po folë. Ashtë letë sa fletë me neve, se kemi dha shumë sakrifica, po nuk... Ne pajtojmë e di edhe qëndrimin e juj, nuk ka periullë konflikti, do të vazhdojmë dialogën. Do të vazhdojmë dialogën e cili e ka në përfundim Republika Serbis me një shtetin tonë pavarë e sovran. Ne kemi me i respektu Serbet, qytetarët se nuk ka kushtetut, nuk ka ligje cilat janë matë pavarëshme për një komunitet.
s'pe quaj pakic, si jo 5% Kosovë, se sa Republika e Kosovës, me gju. Shën e tash në Republikën e Maqedonisë, para disa ditë edhe akt historik, 25-26% e popullatës në drejta gjuhës. Të ne kjo është e përfundum. Do t'i respektojmë, kemi ju gjendë afer, nuk isha pas dëshirë, që kom të gjuhë shumë diskutime sot, djemë fakt për Serbet, nuk është e mirë, Kuvendi i Republikës Kosovët, si për kemë qështet kosëritjes mes nebet, të mundohem veç t'i godisim ata. Serbia o qështet tjetër. Serbia o qështet tjetër. Por, tek faktori politik, Serb, mrena Kosovës, ma mirë me qenë, ma integrus. Zoti Veseli, a është përmend në një takim t'juin mundësia, shkëmbimi teritoreve, dhe i tash kënë raportu Nasi Express, kënë raportu mediat e huja, është përmend fakt që edhe Zoti Rama po shtynë këtë ide në bisedimet e ti direkte tashme me Vučićin, me cilin po ka kimi, kështu jenë bo edhe shok. A është përmend në një herë, kur ju keni qenë prezent mundësia e shkëmbimi teritore mes Kosovës? Jo asë njerë. Jam shumë i drejtë për drejtë. Jo asë njerë, ka një qëndrim për këtë shumë qartë edhe të institucionet Kosovës. Po e ka zakon e kom dëgju, kjo mos tjetë e tepërt, daqin që kur pinë, edhe po knojke, edhe pasaj qdo të jytën fjalë me qdo zyrtar, ndërkomtar, ja u thot me ba këtë këmbimin e teritore, po nuk është qështja e këmbimin e teritore si Serbia e donë Leposavicin me Preshimin, Medvegjen, Bojanovcin. Është, po flasë ajo qka nga Daqici, si derin Dragash me shku, për mes këtyre komunave, pastaj ku janë kishat, është qështja cila asë nuk do të hapët, është dëmë të interesit Kosovës. Ato që po thëtë leva, e i sigur që Zoti Rama kuptën këtë qështje, këtë situatën e Serbisë dhe pretendim. Apo parasysh a i hartën se si mund të lidhë. Paj, Zoti Rama, me respektin e madhë, kryeministër i një shtetit, pa varër e sovran që ne edoj me shpirt, po këna hik shumë. 85 vjetë jena kanë vetë. Edhe në fund në gati shumë e jep si sakrifica bashkarisht me përkrajnë gjithë shqiptarë, po këna hik shumë edhe se kem njetë mi humë këtë shtetë, e që katë unë më ecë ma për para, do t'icëm. Por jo me humë këtë që kemi arritë. Si ju duk ideja e Zotit Rama për një president më barë kumëtarë? A ishte në frymën, pytje pas pytjeve, a ishte në frymën e kësaj që ka po bisedojmë na, pëse në këtë moment, kur na kërkojmë një uhje, kur na kërkojmë, si më thonë, verifikim pavarësisë Kosovës, vjenë edhe thëtë një president në barë komtarë, sepse tashë... Unë besoj të sinceriteti i kryeministit Shqipërisë, për edhe të kreativiteti artistikë. Nësi që aqërë që e cilat në momentet caktu me bënë edhe për konsumt kreativitetit artistik. Për arsye se asti asun nuk e dim që ka do të bëjmë fëmija jonë mas 20 vite. Onë sot mundona që Kosova shteti pavarë së vranë të hinë në OKB. Po nuk e di në fond nëse fëmijit e mi ndoshta do të kenë krejt mendim parizis pas 20 vite, kur sigurisht Kosova është në OKB dhe Bashkimin Evropian, ndoshta shkojnë të një ideje referendumit e cilë e ndronë situatën, të cëmë hapasapi, të arrujmë këtë që akimi, edhe një të në ku pastaj të ishojmë perspektivat mrena integrime cilat janë në bashkësin dërkomtare, në KB, bashkimin evropian, por shpirtin e generatave. Nuk mund të ndalim. E ndoshta dikush me ndonë si në atë ide, me tha si e vljatë, këm pas thanë, se kemi e pas. Kjo që është si se shëshumë negative në kreativitet artistik, po nuk në ndimon tash, për aqë sa është kjo ideja si e kanë disa kolegë të opozitës si do të më shkatru këtë shtetë. Do të më shkumë bashkim të mëtarë. Qëtu shqecimi se po trajtojtë, zë të veseli si projekt i përkoshë. A detaljom këtë shtetë, njëherë kështu, e ba nështaj të shqyqojmë situata se si mund të zhvillohemi, po këtë shtetë nuk është mirë me prej kërkosh edhe është i shajtë. Shqecimi është që po trajtohet si një projekt i përkëshëm, pra Republika Kosovës. Transitor. A i përjeqëm.
është fakt, është realitet. Si as kundërshtar s'u kemi shqetësimin. Pra që media serbe Zoti Veseli kanë lajmëruar sot që Gjermania nesër shkon në Beograd me një plan për si më thonë zgjidhjen finale të raporteve tona me serbët. Dialogu pa mbarim që po shkon atje, pra serbisë kanë qitë kush deri vitin e ardhshëm do të mund zgjidh çështja me Kosovën. Pra që ata me pranu, që tha ministri i jashtëm, jo me njoft Kosovën, po tha do të me pranu pavarësinë e Kosovës. E tash kjo në semantike, njohja dhe pranimi, mund me pas kuptimet ndryshme. Në bazë të informata që i kemi edhe ministri jashtë në Gjerman, kur ishte këtu, ka qenë bukur direkt me leadershipin, sigurisht edhe me juve, për me arrit një pajtim me Serbi. Qka ka biseduat, zoti Veseli? Po thema, qëndrimi që ka qenë i këshiltarit, i këshiltarit kryesor zonës Merkel, ka pas shumë qëndrim qartë. Në këtë drejtim edhe une kam dëshirën t'i besoj dhe i besoj, se Gjermanët e kanë shumë qartë diplomacinë dhe politikën. A jemi me faqe që Angela Merkel është prapë kryeministër, po mëna jashtë mirë kjo për... A ne nuk mund t'i involvohem në... Ok, e qartë, e qartë. Mërënqme, onë besoj se ka qenë Koli kur nga kanë dimu, ka qenë Shrederi kur nga kanë dimu. I cili më vënë kalojnë në kompin rusë me Gazpromin. Nga kanë dimu, ku në bëmbardimeve të natës ka qenë Shreder. E qartë. Biznise, ndoshta shqiptarë shkojnë për të përfituar në Gazprom. Po, të këtejme të kjo, të kjo në ideja ndarës teritorëve. Jo ndamjes, tash një pajtim, pra një marveshje, që Kosova tjetë pjesë e OKB-s, pra Gjermania ka synim që me Serbinë Kosova me bo një fardoj kohabitimi, po. Fakt. Arritja një marveshje historike mes Kosovës dhe Serbis. A ka ndoj plan se qëto negociata me sil këtë marveshje? A ka një plan Gjerman, në fakt, se si të arrit kjo marveshje historike mes dy vendet? Dialogu i cili si proces nga ka ndo për fat kesh mes skenës politike kosovare, e ka një kuptim se kemi filluar duhet përfundoj. Edhe aje që aprisim nga përfundimi i dialogut me Republikën e Serbisë është që Republika e Serbisë ta një Kosovën si shtetë pavarë dhe sovran. Edhe nga kjo, ne nuk i kumë dorë. Kuptimin, edhe s'ka askush autoritet asë që të mendojnë ndryshe. Ne do të ecim nga drejtim, edhe normalizimi në kuptimi dhe raporte me Serbisë është në pozitivitet edhe të Kosovës edhe Serbisë. Ata, ta që janë drejtim të integrimit bashkimit të Evropian, kanë interesat e tyre, ne jemi në atë rrugëtim, ata nuk mund hymë para neve në bashkimin Evropian tjeni të sigurt. Nuk mund të hymë. Kjo është pak e mund shme, zëtë Veseli, ata kanë 2025 në... E shohëm, të krymë ne detyrat e shtëpisë, kur ka filluar në proces integrus, Serbia ka qenë shumë më rapa se Macedonisë, Malizi ka qenë po ashtu një nivel, jo shumë asafër Macedonisë, Macedonia ta është kam bitur shumë a më rapa, përshka këtë probleme cilat e në këtu, gjuhë e këtu. Punojmë ne, unë jam shumë sigur që se ne punojmë fuqishëm, ma kemi perspektivë ne, si Kosovë, që të integrojmë bashkimin Evropian se Serbia. Oke. Të flasim për 3 temat. 2025 është e gata... Kur do të arritë marveshja me Serbinë? A besoni që do të arritë në këtë vitë? Pra një marveshje që i hap rrugë dy shteteve, në vazhdu drejt bashkimit Evropian? Nesër. Pse mos mi kry nesër? Jo, pse mos mi kry nesër? A shumë e letë. Serbia do të mi njohë shtetin e pavarër e sovranë të Kosovës. Mu thonë e letë, po najna të i vazhdu bisedime me Vučićin në qmojtë ndjatë. Pra herë në Davos, herë në Washington, herë andej, herë gnej. Kër ullësh me diskutu me Vučićin, nuk besoj që ajdo t'i pranoj gjitha argumentet të tuja, ati ki me dalë me thonë i pranoj gjitha Vučića, apo jo? Une e besoj shumë se edhe Vučići edhe leadershipi politikë në Serbi është duke e kuptuar që do disë Kosova është qështje e përfunduar. Une e kuptoj dëshiren e leadershipit Serbis që të përfitoj në kohë, të përfitoj në integrimet e Serbis në proceset bashkimit evropian, dhe partneritetit në vendet fuqishme, por aje qëfar unë duhet them ne si Kosovë, shteti jonë i pavarë e sovranë është i shajtë, dhe s'ka me qeni cenum. Për këtë i siguroj që të arët e vendit tonë, dhe një edhe në ku, letë kënë shumë besim se zdo lider i institucionali e Republikës Kosovës, s'ka me hjek dorë asë për milimetr nga këtë qëllën. Disa përgjit, kalujem të 2-3 qështet e fundit, në fakt. Si për ju duket se për qeverisë, zoti Haradinaj?
ka një energji shumë të madhe. Këta kemi konstatu bëtërisht, po ashtë ka përdojnë një lëdukën. Ka një energji shumë të madhe, është, ka një elan për sukses, kjo shumë kërësore, ka një vendimarje, gabon, kur gabon e pranon, kjo është e mirë, kur dështon e pranon, po një të në kun nuk mund themi si nuk ka vendimarje dhe nuk ka suksese. Kjo është një premis, pas kësaj vendimarje, kërë e parasysht, e kemi pasër sotë, i apet një perspektivë shumë e madhët mire me probleme cilat jenë konkrete që dhëtë arve tonë. Liberalizimi i vizav duhet në mizon gjithë dhe po jo me në entuziasmu. Kosova po varfruat nga rinia, Kosova po varfruat nga ekspertët. Ne qyshtani duhet me ndojmë se me liberalizimin e vizav mund në ikun edhe ma shumë kuadra. I kanë ikur Polonisë mbi 1 milion vetëm në Angli, kanë ikun Kroacisë me qindra mira, i kanë Shqecimi, kanë gjitha vendet, këto cilat janë tranzicion për arsye se kuadrat e mira po ikun në vende cilat janë ma zhvillume si Gjermonia, Zvicra, Anglia. Kjo është ajo që ka ne duhet shqetësohemi, këto është ajo pjesa e obligime cilat do t'i ketë edhe kryeministri, edhe unë, gjithë spektri politik i Kosovës, me mendu njerëz me jetu ma mirë. Ne duhet t'i ofrojmë perspektivë njerëzve tjetur. A kishë me qeveris ma mirë, dyqysh me bo energji në Zotit Haradinaj edhe kapacitetet e Zotit Mustafa e me bo një kryeministrët për bashkë? Me këmë, në që se do të abanim një klonim t'il, do t'i që këtë që interesante. One e që moj, Adel Abdullah Hoti janë në bërë. E që moj, zotrin Isa Mustafa për punën që a e ka bërë, qëtësisht. A keni komuniku me ta, zotin Veseli, me zotin Mustafa? One sot, edhe publikisht, së maj fare me ri, e këm falenderu për rolin pozitiv, gjendë shëndëtësore cilin e ka, që ka lutë në ratifikimin e marveshës. Publikisht konferencen e drejtuar media pas votimit e ratifikimit. Por, ka pasë problemin zoti Mustafa nga vetë kolegët e vetë mrena partis, po, a i ka pasë nevojë ma shumë për përkraje, edhe njëjtën ku ka pasë guximin e dijen. Po, mungesa, kër nuk i përkraje mrena, vendimarja ka njerë është e vështirë. Duhet të abarti këtë kjo një fakt, nuk duhet të abarti nësot në këtë studio, në bjën keqë, zëti Haradinaj ka vendimarja. Po, i shka morë vendime, zëti Veseli, milejati numraj, pra prejashtimin Kosovës nga... Vendime dhe një sërë skandalës. Nga shëqata për akreditim dhe cilësi, e cila do li tjetë vendimarje po e gabume, falja burgjev e fali pastaj u këthy, pra ka morë disa vendimarje cilat nuk kanë rezultu me sukses. Une kërë i jepa përgjigje, une kërë i dhash përgjigje, u mundohat të jem shumë i sinqertë dhe njëtë në ku të jem shumë i drejtë për drejtë. Ka suksese me energjinë dhe vendimarjen cilë e ka të gudzim, shumë në qovë se e fragmenton në një mozaik i cili është zhvillimi ekonomikë i Kosovës dhe lukta kunder korupcionit. Ideja e entuziasmit nga njerë, kena mi qkap shtetin, kena këtu populizma, për me cila unë se thëmë si po përfitojnë. Gjo, vishë kam e dëmtunë. Sektorin arsimit, kur ma i dependent nuk ka qenë? A jemi të knaqen me kualitetin? Ju, po vlatë në arsimin akademik. Por aty pej filimit, që nga reforma që i ka bëzë, zotë i Enver Hoxhaj, zotëri Rambuja, zotëri Arsim Bajrami, kur s'kemi pasur në interferenca në akreditim. Kanë qenë ndërkomtartë, kemi qenë shumë të kujdeshëm. Kemi arritu në ngritje shumë të madhe të rangimit të universitetet tona publike dhe universitetit Prishtinën. Me mira vende ka kaluar për para, nuk duhet ngutësh. Kur je e jashtë, e kryon atë imaginatën si gjdo sen mundet si nuk po lëviz shpejt. Kjo është ndoshta edhe mirë kërkesa për të lëvizur ma shpejt. Por avash, mësë ngotë, shqyqojmë ma mirë situatën. Po them edhe njëherë, reforma sistemin e arsimit duhet shumë, por jo goditje të randa. Arsimi është arsim, duhet pasur kujdes me pjesën akademike. Duhet, ma të i për reforma duhet në pjesën e trajnimeve dhe përgatitit njëzve për nevojat e ekonomisë tregut. Kemi me mira kuadra, cilat janë kom kërkuar tani nga UNDP-at me bëjnë një studim të fuqis punëtore cilën e kemi të bolshme dhe aje cila kërkuat. Ne kemi një disbalancë.
kemi me mira kuadra të i për ta, për segmentet caktume, një dhe ku kemi deficite kuadra cilat nga u kërkohen. E qëfar do të ndodhë, zotë i Veseli, tash me këta kreditimin dhe cilësin, pra, ku është gjendja tash? A do të ngelim kështu, pra studentat tonë, nën këtë qeverisja, ka mundësi që me pos probleme, më ju njoft certifikatat, diplomat, këtu kur dalin jashtë? Jemi, nuk ka është deshtë të ndodhë, aje qëfar ka ndodhë. Bleri Merexha është një djal, një intelektuali e ri, cili është shkollum, aje jashtë i cili nuk është mirë mi bu etiketa cilat nuk i ka, mund është i kanë si mi thasi s'po banë shumë, po disa që nuk i ka. Aje që ka duhet të onë s'kun deshtë të kryoj kriza për hirtë qytetarve edhe kësaj që ka ljumë sot. Gradualisht duhet të rikëthejmë aty, onë s'po du me abuzu tash me të regu me kishtë vendimarja cila o ba, e cila nuk i banë dirë arsimit akademik. Pra, ju mendoni që Blerim Rejgja duhet tjetë aty? Jo, jo, nuk flasë Blerim Rejgja. Blerim Rejgja edhe me dishtë nuk o më këthuj. Nuk do të këthuj. Kanë qenë dokumentet kryministit shumë të onë, në fakt, për Zotin Rejgja. Do të arikëthejmë shpejt situatën e cila ka qenë. Unë besoj shumë si ka një reflektim. Mos më ngu që nga njerë, thashtë edhe nga jashtë i mendonë si s'po jecim punt për shkak se s'po donë. Nga dal-dal, aje ka qenë institucion kredibil në aspektin ndërkombëtar. Do të rikëthejmë aty besoj shumë, por duhet njerë cilët jenë adekuat. Njerë cilët nuk kanë afera dhe nuk kanë afinitetet që me shiqu me shkatru universitetet publike për hirët kolegje private. Për me qizit drejt për drejt. Zotë Veseli, Berati përmendi në fakt disa vendimet gabume të qeverisë Haradinaj, gjatë këti mandatin, në fakt gjatë kësaj kohë ka pasë dhe skandale. Kemi po ministra duke gjujtë me armë, kemi po rezervat e shtetit që si poshtirë në fakt përshkak të vendimeve atë hak të kryministrit. A pëndijeni ju komod me një partner t'il si Zoti Haradinaj? Ne bisedojmë për... Edhe me këta ministra që shpesh po të regohen ka pa dhe i kështu në për oda. Ne bisedojmë për këto qështje, nuk po njëm komod, do të vazhdojmë përmisimin e përhershëm kësaj situata. Në qovë se ministri, ose onë si kryetari kuvendit, nuk e respektojmë njerë që janë shërbys civil, si që është policia në trafik, ose do të thojë në gjdo aspekt, edhe ajtë si merë tiketa në autobus, atër qytetari s'ka me respektu. Janë disa gjëra cilat është e vërtit si janë shqetsuse, duhet ndalën, po duhet kryot një kultur e përbasht, e gjithë njëve, me respektu ligjin, me respektu institucionet, edhe unë jam shumë i sigurë që zbashku me ju medjave kemi për t'ja rritur këtë, për arsye se ka probleme, unë e pranoj, ka probleme, cilat nga njëherë vijen pa ma shumë, gjujtja me armë, natyrisht se nuk është krenarë, pa marësisht sa të si mundet... Kriministi tha është pjesë e traditës, pa marësisht, një moment, kriministin nga njëherë edhe për shkak mendimit tradicional për me mbrojt i kanë kuptime për me lecu, po pasaj është edhe argumenti si mundet me ndodhë edhe tragedit saktume. Po ma e randa është kur nuk respektuat zyrtari publik. Qoftë në komunë, qoftë në trafik, kjo është ma e randa, do të mi respektu. E kemi pa polisë aty rrezë zyrtartë, rrugë. Për ata po themë, do të mi respektu për arsivit se dami vjen në fund të një. Ne gjithë jemi familjar, i kemë familjet, i furti është kërë kështë përdorë pushtetën njeri u majlikë. Kërën njeri u pushtetë, kështë përdorë pushtetën për të treguar forci, është njeri u majlikë. është folë, është spekulu në fakt që për një fuzionim mes PDK-së dhe AK-së, a është të mundshme në fakt që t'i shojmë bashkë dy partitë e kraut luftës, duke qenë me një umbrell, pra me një logo? Ka leviz shumë... Do shta përshkak si ju kanë popër funksionat në njërës? Përbërja kualitetin e për parti politike qoftë, për dëkë qoftë lidhe demokratike të Kosovë qoftë, a kë të është krah luftës, krah pace, krah të Kosovës jemi gjithë. Qëmëse punoj mirë për këtë vend, ne i kemi subjektivitetet tona politike, onë mundohëm të mendoj që si Partia Demokratike të Kosovës
kryoj një afinitet dhe profil afer qytetarit në respektim ligjit, shtetis drejtës edhe njëjtë në kohë përmisimi djetës qytetarve. Kjo pjesë e spekulime, vëshë ma t'i për spekulim, t'jem shumë i drejtë për drejtë, e respektoj shumë Zotrin Haradinaj, Aliancën për Ardhmërinë e Kosovës, gjitha partitë. Ne jemi përfaqësues të popullit, ne duhet me respektu njëri tjetërin. Sot jem pozitë, nesër mund të jem opozitë, sot mundë me qenë partner koalicion, nesër mund me qenë ata tjerë dalin opozitë, me respektu më shumë. Zotri Veseli... Por nuk është shkërirje, asë ngrirje. Okej. Zotri Veseli, unë ju falenderoj që ishit mësafiri por i emisionit Pressing, edhe tash, ka që kishim na? Faleminderit shumë. Faleminderit, nuk e dita, tash po më janë mirë se që kam mësafiri parë, edhe në ditën e pranverës. Edhe në fakt edhe ne vendosim shpejt e shpejt, mas votimi dhe organizim. Ka qenë një ditë e cila nuk ka qenë e letë, por është një ditë e mirë, është një këthejse e mirë për gjithë qytetarët tonë, edhe unë ju uroj suksesës i televizion, shërbimin e ju që e banin ndaj qytetarit në objektivitetin cilin e tregoni, dhe një tërgu të tecën për para bashkë. Faleminderit. Shikues të nderuar, ky ishte Pressingu për sonte, unë njoftoj që pas pak të qëndroni me televizionin të shtatë, për shkak se Fidan Jupolli do të vjen me mësafirët e tij. Natën e mirë.